Pasi doli nga burgu, Fjolla Morina ndahet nga bashkëshorti I saj. Ja detaj që flet më shumë. Pas problemeve të shumta me drejtsinë, qetësi duket se nuk po gjen as në jetën sentimentale. Vetëm pak ditë pasi u lirua nga paraburgimi, Fjolla Morina po përjeton një krizë me bashkëshortin e saj Fisnikun. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kështu të paktën po flitet dhe dyshimet nisin pasi Fjolla mbylli llogarinë e saj të Instagramit dhe Fisnik Syla fshiu të gjithë fotot nga profili I tij. Mirëpo ndryshe nga Fjolla, Fisniku refuzonte ta hiqte nga Instagrami e madje ishte një ndër të parët që pëlqente fotot e këngëtares, duke I dhënë shpresa fansave se lidhja e tyre nuk ka marrë fund. Por së fundmi, as Fisniku nuk e ndjek më Fjolla Morina në Instagram dhe dyshja nuk kanë as një shenjë nga njëri tjetri, por jetën e tyre publike. Thank you.